Pas më shumë se 30 vitesh karierë në uniformat blu, Muhamet Rumullaku e mërohet drejtori përgjithshëm i policisë së shtetit. Pas propozimit nga Ministri i Brëndshëm Bledar Çuçi, Kryeministri Rama firmosi e mërimin e Rumullakut në krye të policisë. Për shkak të pozicionit të punës, ai tashmë do të mbaj gradën drejtues madhor. Drejtori i përgjithshëm i policisë, Muhamet Rumullaku, ka nisur karierën në uniformat blu që në vitin 1988, pas mbarimit të Akademisë së Sigurisë. Pas trajnimeve në Shqipëri dhe jashtë saj, ai është rritur në grada duke mbajtur poste drejtuese si drejtori i Akademisë së Policisë Arben Zyluftari, drejtori i forcave operacionale dhe zëvendës drejtori i përgjithshëm i policisë. Në vitin 2014, me kërkesë të tij, ai u lirua nga policia për t'u angazhuar në sektorin privat. Në vitin 2017, Rumullaku angazhua sërish për 2 muaj duke qënë këshiltari i Ministrit të Brëndshëm të Qeverisë përkoshme Dritan Demiraj. Rikthimin përfundimtar, Muhamet Rumullaku e bëri në janar të vitit 2019, kur u emërua drejtori shërbimit për çështjet e brëndshme dhe ankesat, të cilën e reformoi në shërbim civil, që tashmë emërohet Agjencia e Mbikëqyrjes Policore. Këtë post, 56-vjeçari e ka mbajtur deri para një jave, ku u zvendësua nga Ardi Veliu. Kjo foto në shoqërinë e Arben Frokut, i dënuar me burgim të përjetshëm për vrasjen e komisar Dejtan Lamaj, është ndër pikat më të kontestuara në figurën e Muhamet Rumullakut. Foto u përmend edhe gjatë procesit të vettingut të Rumullakut, ku ai u mbrojt me argumentin se fotografia ishte bërë para se Froku të kryente veprën penale. Pas analizimit të fakteve, komisioni i jashtëm i vlerësimit e konsideroi të pastër Muhamet Rumullakun për të tre shtyllat: figurën, pasurinë dhe aftësinë profesionale.